vështira. Më vështirë. Absolutisht. Bëheshin sprova se si të asimilohet, po. Si të dhonohet e të shtypet një popull. Është interesant. Në të gjitha kohën, në të gjitha psirat. Kur ktheheshe në vizita, ndjeje këtu edhe më rand? Po, me zi pritëshim të kthemi në Prishtinë, dhe në të rekte, familja, po, pritëshim. Këtu e ndjenim ma tonët, edhe pëse këtu ishte vështirë, po, edhe këtu ishte, në realitet, ma letë se ati. Ma letë, këtu po gëllonte, me gjithate ishi, sepse ishim bashk. Po, ishim shumis. Ishim bashk drejt shumis, drejt lirisë dhe frimonim drejt lirisë. Dhe në dukësht e se... Ka qenë shumë interesante se kur ne të gjithë ndronim me prek nënën Shqipni, tokën shqiptare, ti ke qenë me neve, po s'na ke folë shumë, ke qenë i heshtur. A ka pas në i arsye? Po, une isha, kisha fatin me nonën me shkuar në Shqipëri në vitin 1980. Isha 17 vjeqar. Aha. Edhe... 17 vjeqar ishe? Po, i dhënde si kisha bu 18. Edhe, dikur i erdi viza për atë Shqipëris, nuk i epshin vizat kur i gërkon. Kur i da dirin të teke? Viza jeme jo ka qenë kur këm qenë 10 vjeç, kërkesa. Dhe ato, kur e kanë bo vizën, i kanë ravullë asaj që ju ka ardhë ndorë. Edhe në ndërkohë, une motra duhet me shkue. Viza është për tre veta, me nana. Si kishit familjen atje, ha? Po, kërë familjen e babës dhe të nanës. Edhe të babës edhe të nanës? Po. A ishin Peshkopi, apo? Të nanës kryesisht ishin në Peshkopi, të babës kryesisht Tiranë. Në Tiranë. Edhe, se Dibro shpërngull tre erë për në Tiranë. Lufta e 12-es, 24-es, 27-en e Elezin Sufit, Suf Gjelilit. Këto kanë shpërngull në të madhe Dibrën. Dhe ka të gjisa e Tiranës, mësë qofshin Dibran puro, jenë të përzim. Rruga Dibrës, mo. Po, rruga Dibrës, po edhe heruinë të qenurit Dibran. Qofën nga mamaja, qofën nga babaja, kur të dojnë, nuk e spikojnë. Dibranët janë të veçanë. E tërgojnë me krenari, ato se, unë e jem linë në Tiranë, po nga nëna jem Dibran një qikë. Edhe, si lëvdre, se ka. Nuk e më hojnë asë njerë. Po ka shumë Dibran, me që tre herë shpërngullë Dibra komplet nga luftrat. Edhe në Tiranë kom gjagjalarët, edhe halat. Gjagjalarët? Po, po. Pse të metën gjagjalarët atje? Po, atje kanë vetë. Edhe të nanës, dajet. Edhe kur shku të vizitë qëfarë? Edhe ishte, të më stazjasim që është emision, është historie, është interesant. Atje të kish buk me angërë, por. Ne këshim rritë me idealin, po, ne Shqipën Verogja dë në shpëtoje, dë në shliroje, a ne kriti mitin, dhe kure shosht një të qka dhe dëshprohesh, edhe une se erdha mas një mujë ndajtëm atje. A një mujë ndajtët atje? Po, një mujë, me motrën, edhe me nanën, edhe u këthim, edhe une foljam, fillova me folj... Me kalzu realitetin? Me kalzu është u, edhe që tjo tha vloj matë, folje më s'folj matë. Më s'fol keq, po më s'fol asë mirë. Se me fol mirë, dhe thani e spion. Me fol keq, prapje e spion. Kështu ti e ke pa? Spion a nej, spion kënej, po rëzik. Ma mirë më fol. Dhe unë e s'fliqa në ndërdije, me dikande, fliqa. Dhe kur ishim ne nuk flisim. A kur ishim shumë, qa me fol. Na krejt, jo në veri, jo Shqipnia, na pështoni, jo kështu, jo. Be dështë me s'më rujtë shpresën. Be gjeti s'fliste. Me rujtë shpresën. Se mos të më thojnë ku ka shpion i Jugoslavijës kanë. Po, ti sigurisht, po ose e kundër ta, se në të dy anët ishi... Me konë mirë këta, ti po ngritë dëshiren se këta po dojnë më bashku me Shqiprinë. Po, po. Kjo ishte arsyja. Po, e kishe dhe arsyjën e babës, sigurisht, ha? Po, jo... Si përzitur ajo qëfar i dodi babës? Jo, ajo ishe shumë i ri. Kishte kaluaj. Kishte kaluaj, jo. Une nuk ndjenjë më mungesën e babës në aspektin... Emocional, shkërme 20 vjetë. Po prandaj këtu si student i shkëllqyrë më pas, në realitet Ardmërini e shëhinë Prishtinë. Po. Edhe mbetën Prishtinë. Po, edhe... Edhe vlaj madhë mensur ishte profesor, edhe Burhani ishte doktor. Po, edhe motrat ishin... Të gjitha, ekonomiste. Ekonomiste edhe... Po, edhe mbetën këtu në... Edhe Sugari mbeti këtu. Po, po. Po, këtë qenë, kështu këtë qenë i gjallë, edhe në përpichëshe me... Gjithëmarin me isha pak ma kërkues në e vetë. Nevoja. Nevoja. Nevoja, pa tjetër. Duheshte me i dalë vetë të zotë dhe nuk këmë bëdhe një trektit madhe, po këmë bjetu. Për me mbjetu, sigurisht. Edhe profesorë dhe me... Nuk shkëshim, po pa tjetër me mbjetu. Ishte vështirë kur i shifja
E shifja një periudhë gjatë në tim dhe një profesor tjetër universitar shisnin benzinë, ishte shumë e rëndë. Në rrugë ishte shumë e rëndë. Edhe për çfarë? Po edhe nuk merrshim në shkollimin në përshpia. Ne që ishim pa martuar, ne asë nuk merrshim as ndihmë. Absolutisht. Ato që kishin në familje, atë një qeshin ndihmë. Ne tri, ne dushtë me shku në shkollë, me i rujt edhe prej do bagabontave që i qonë të policia, dushtë me rujt edhe shkollën, përveç të me dhamësim. Prishtina jote e studimeve i ka pas dy faza, fazën e bukur si student, edhe fazën prapë të bukur, pa shumë të vështirë si mësim dhamës në përshtëpia, në, si profesor në... Një ditë jam syve rrugës për në Tiranë për doktorat. Po. Dhe jem nga doktorët e rallë të kulturës fizike në Kosovë, këndej më ndojë. Së në Shqipëri ka. Të pakët, po. A? Nga të pakët. Po. Dhe e realizove dëshirën të ndë, me gjithatë se sa do që e kështë po atë gjendje, Shqipërinë e donim, a u përbushe kur shkove në këto studime post-diplomike të quaj? Po, ishte një situatë e çuditshme, s'kishim që të banim. A mbetëm. Dhe nuk ishte ndë një, hajde që ato me qëka me bua tash. Këtu financim s'kishte. U vështirësur edhe me bëshim disa problemet vogla, fillun edhe me na nga thmue sistemi policor. Edhe më ndëj, të është me dalë. Dhe dolem jashtë, po jo ndë një motivacion shumë i matë. Po e qëka me bua diqka? Filleshim në krahës asaj mbijetesës, a i të bëjmë edhe diqka nga profesioni, nga mali për mos shkuput krejt nga profesioni apo nga aktiviteti edukativ. Edhe shkove në Tiranë? Po. A regjistrove doktoratën, a? Po. Kishe magjistru? Po, në 93-ën. 93-ën? Po. Në doktoratë, të kam takun për Tiranë dhe... Po, kur vishit me... Kohra interesante, sa vitë të ramë jetu në Tiranë pas taj krejtë? Më ra prej 93-ës, 92-3, deri 97-ën. 97-ën? Po, 97-ën. Jenë nga ata që nga ditët e para ke punu në Universitetin e Tetovë, se cili thjesht edhe u fitu me gjakë. E ishte një motivacion tjetër, hajde se duhet më bua diçka e madhe në Universiteti e Tetovës. Kishë fillu Universitetet e Tetovës në mënyrë dhe këtu në vitet 94, fakultet juridik, fakultet ekonomik, tash po përgatitëshin me uhap edhe fakultet tjera. Edhe, mos, kemi kuadro, bisedojmë me ca shok, hajt, tash po vitë shofit, ku bisedojmë me do shok, profesor Miftar Ziberi, Fadil Nika, edhe, kështu kështu duhet me e bo, ku me e bo, dhe e dini se e nisëm me ndihmën e pedagogëve të Tiranës, nga që kishim frikë të ashtë marim Sicilin, me që ne duhet të legalizohemi të Republika Macedonisë, morëm profesorët më të mirë të Prishtinës, Tiranës, dhe që u bo më të mirë. Pra morëm gjithë, se nuk kishim atë egon tonë të bërë ne të bërë. I morëm më të mirë të të që ishin me thirje më të mëdhaja, se ne dëshim e tregu se ne po bëjmë në dishka serioze. Bëjmë. Edhe ja rritëm. Kështu, ka pak, kush një kra, kush një të shtyme, u bo. Prej atëherë punon në universitet. Po, ishë pandër për edhe. Në këto tjerat në shtollë në... Jo, vetëm në UTA. Në Universitetin e Evropës që këllindore nuk ka kësi drejtimi. Edukim fizik. Vetëm UTA ja ka. Se UTA ja ka, kjo zakonisht shkon edhe me fakultetin e mjekësisë. Pra ku ka fakultet mjekësisë, ka edhe edukim fizik dhe shëndetësor. Se ju i keni edhe anatomi dhe fiziologji në... Po, shumë lëndë, medicinë sportive plot. Shumë lëndë të edukimit fizik. Po, edukimit fizik e ka qëllimin me parandalu smundin. Absolutisht preventiva. Shëndeti. Vjen prej gjendjes mirë shëndetësore. Mens sana in corpore sana. Sa më pak mi qute mjeku, këtë të bën lëvizja.